Nëse doni të shikoni kurajën e drejtësisë së re përballë politikës, mund të shikoni gjyqin ndaj deputetit Ervin Saljani. Deputeti në fjalë është akuzuar se është i përfshirë në një proces të fabrikimit të një ngjarje që inkriminonte vëllain e deputetit Fatmir Xhafaj me një personazh të stisur me Novkën Babale. Vepra penale ka të bëjë me shpifje të qëllimshme për arsye politike dhe prokuroria ka dhënë një pretendë bazuar mbi kodin penal. Nuk jam i prirur ta shpall automatikisht fajtor deputetin, edhe pse duket haptazi që është përfshirë në atë skenar politikisht. Kjo është detyrë e gjykatës. Gjykata për të paktën 4 herë radhazi ka shtyr aktin e dhënjes së vendimit për të, pasi Sali Berisha në kulmin e ndarjes brenda partisë kërcënoi gjykatën se do të përballej me protestën e demokratëve nëse ndëshkohej deputeti në fjalë. Ky hakërrim i Berishës vinte pas përpjekjeve të tij për t'i ofshur deputetin në fjalë, të cilin 6 muaj më parë në kulmin e luftës me të e kishte akuzuar po vetë për aferën Babalja. Nëse Saljani do kishte qëndruar besnik me Bashën, tani i gjyqi do të kishte mbaruar dhe ai do ishte dënuar. Fakti që ai shkoi nga Berisha për të marrë mbështetjen e tij funksionoi dhe ne jemi dëshmitar të një drejtësie karikaturë përballë presionit të Sali Berishës. Mjaftoi kaq dhe drejtësia nuk hedh më asnjë hap në marrjen e një vendimi, njësoj si në gjyqin e 21 janarit, salla mbushet plotë për plot me deputet, siç mbushej dikur me gardiz dhe gjyqtarët nuk guxojnë të hyjnë as në sallë. Ky është një bilanc i turpshëm i drejtësisë së re. Është e njëjta situatë me gjyqin rreth legjitimitetit të Partisë Demokratike, të cilin gjykata e shtyn pafund sikur do shpik ndonjë ligj të ri, dhe jo sikur do lexoj ligjin dhe aktet e uzurpimit të partisë. Mjafton presioni politik mbi të dhe ata nuk guxojnë të shkojnë as në sallë. Këtë mënyrë drejtësia po bëhet pal edhe për deformimin e demokracisë në Shqipëri. Do të mjaftonin këta dy shembuj që shpresat e shqiptarëve për drejtësinë e re të shuhet, sidomos kur thuhet se Metaj ka 5 dosje në SPAK, apo Berisha ka dosjen e djalit e vajzës. Ky është një bilanc i turpshëm dhe është haptazi bazuar mbi presionin politik mbi drejtësinë. Vetëm ndëshkime politike deri më sot janë dhënë mbi ministra dhe deputet socialist për shkak të kulturës politike të shumicës për të mos bërë presion publik mbi drejtësinë. Nëse Edi Rama do të vepronte njësoj si Sali Berisha, të jeni të sigurt që as shoferët e ministrave nuk do të dënoheshin dhe jo më ministrat e deputetët e tij. Të vetmit që bie në duart e drejtësisë tani janë ose pjesëtar të shumicës ose ndonjë personazh i pambështetur nga askush, për cilën gjyqtarët sigurohen se nuk do të ketë reaksion. Këtu ka luajtur rol të keq edhe presioni ndërkombëtar, i cili shpesh i kompleksuar po nga Berisha, bën sikur kërkon fajtor nga të dy anët në drejtësi. A thua se drejtësia duhet të ndjek palët politike dhe jo veprat penale? Drejtësia duhet merret me atë që bën krime, ka rëndësi nëse është i pushtetit apo opozitës, nëse ka 10 kriminal në një anë të dënohen të 10 ata. Nuk duhen pritur të gjenden dhe 10 të tjerë në anën tjetër që të balancohet. Balanca e vetme e drejtësisë është ndëshkimi, jo përfaqësimi politik i krimit. Në këto kushte fiton banditizmi asaj pjese të politikës që mbieton duke i bërë presion drejtësisë dhe ja del. Shikoni si sillen me gjyqin ndaj Saljanit dhe gjyqin ndaj legjitimitetit të PD-s, duke i shtyrë në pafundësi për të kuptuar se si funksiononin presionin Sali Berishës mbi drejtësinë shqiptare dhe prisni pastaj që ata të merren me Sali Berishën dhe Ilir Metën, kur nuk merren dot as me sekretarët e tyre. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.